Përshëndetje miq, unë që po ju flas jam Eduard Simoni. Ju kujtoj që jeni në kanalin Vision Shqip. Mos harroni të regjistroheni pra. Na ndiqni në YouTube, në Instagram dhe në Facebook. Sot me këtë video duhet ju tregoj se si të kërkojmë lajmet e fundit në YouTube. Shumë njerëz shkruajnë lajmi i fundit apo lajmet e fundit apo lajmi i ditës ose diçka tjetër. Dhe shpesh herë nuk arrin ta gjejnë atë që kërkojnë. Sot unë duhet ju tregoj se si të përdorim YouTube në mënyrë më të efektshme, pra që të gjejmë atë që kërkojmë. Shkojmë tek YouTube, kërkojmë lajme, klikojmë dhe si që shohim pra ka lajme, por jo të gjitha lajmet janë të fundit, pra të ditës që ne duam të gjejmë. Atëherë klikojmë në anën e djathtë sipër, në vendin ku shohim 3 viza. Dhe si që shihni, keni shumë mundësi të kërkoni. Pra, të gjitha kohrat, pra, klikojmë sot, today. Pra, në qoftë se klikojmë tek kjo pjesë, pra, mund të gjejmë lajmet e ditës së sotme. Dhe në fund klikoni apply. Pra, të gjitha këto janë në ditën e sotme, pra. Të gjitha këto lajme janë. Kemi dhe mundësi të tjera, pra. Duam të shohim gjëra që janë live, pra. Shpeshherë ka dhe lajme që jepen live. Aplikoje. Tani nuk ka live sepse është ora 9 e mjesit. Dhe zakonisht jepen në mbrëmje, pra. Klikoni përsëri ose kërkoni diçka tjetër, dëshironi të gjeni gjërat e qytetit tuaj, pra unë shkruaj Shkodër. Dhe si që shohim, gjejmë disa video nga Shkodra. Duam të shohim videot e fundit, pra. Today. Dhe si që shohim, këto janë videot më të fundit. Pra këto janë videot e ngarkuar në ditën e, dhe me thënë, 24 orët e fundit. Ju keni dhe shumë opcione tjera, pra. Në qoftë se dëshironi të kërkoni një kanal, ose një playlist, ose një film, ose diçka tjetër. Për këtë video kaq kisha. Ju kujtoj dhe njëherë të regjistroheni në kanalin ton Vision Shqip. Mos harroni të aktivizoni dhe zilën për të parë të gjitha videot. Unë ju falenderoj. Miru dëgjofshim dhe miru pashim në video tjera.